Banorët e fshatit Imsht në Lushnjë kanë protestuar për mungesën e infrastrukturës në zonën e tyre. Ata denoncojnë kryeministrin se shkoi pak ditë më parë aty dhe inauguroi një rrugë për mikun e tij, i cili ka ngritur një biznes mesera, ndërsa ka lënë në harresë mijëra familje të kësaj zone. Vetëm me një shtradhin këtu premtojnë ikin, erdhën pastruan sa ferro. E me karros nuk i këndot, jo me makinë. Ke një orgjens të vdes të ismurin makinë. Na autostrada mute serat. Për 500 shpi këtu nuk shtrojt 2 km rrugë. E shturbi marë. Kushe se që ka posera? Se di e një shoku i Dirandës, miku i Dirandës. I pranishëm në protest, kryetari i PD-s për Lushnjën, Myslim Murrizi, denoncoi këtë situatë të vështirë të këtyre banorve, të cilët i ka lënë jo vetëm pushteti qendror, por edhe ai lokal. Kanë vite që mashtrohen nga politika për atë rrugë dhe 8 muaj pas zgjedhjeve lokale kryebashkiaku as ka dënjuar që të vit takohet me këta banor, as ka dënjuar që të vit i pyes për këtë rrugë, vetëm se as nuk e ka ndërmend, vetëm se vjen pas kryeministrit për të shkuar në oborrin apo në sarajet e dikujt që i shërben qeverisë, edhe pse i ka dhënë tokën e shtetit, sa është tokë e shtetit. Drejtues të Partisë Demokratike në rrethe të ndryshme të vendit, prej disa ditësh kanë nisur protesta për çështje që prekin zonat përkatëse.